Olimbi, thiri ati saj me gëzim të patreguar. Që kërkon atë? O përgjigje dëshpëruar, të cilën Zoti Kristo kishte 16 muaj që nuk e kishte dëgjuar. Pandente si kur ndërronte, por ishte vërtet, se foli Olimbia. Foli si jo e marë, por si ajo që ishë më parë. Atë, sa ko kam që ndodhem kështu? Nuk ketë shumë kohë e dashur bi. Po sa, thuam të lutem. Afro 16 muaj. Ç'bëhet mama Dimitrit? Nuk e di bi. Nuk kam pyetur për atë. Asgjë kam patur në mend e në kokë nga shkaku i sëmundjes tënde. Ke të drejtë atë, por tani më duket se ke mjaft kohë të kujdesesh dhe për atë të mirën, se një birë që kishte ai humbi dhe një nga shkaktarët e humbjes si edhe ti. Olimbi, mos e përmend atë ngjarje që u bën shkaku i sëmundjes tënde. I përmend atë vetëm se është një detyrë për ty të kujdesesh për atë mend të mirë. Po ç'të bëj? Të parën gjë të vesh tek ajo, ti thuash të vi këtu, të ngushëllohemi të dyja për humbjen e birit të saj. Dhe të dytën, të kujdesesh me ndonjë mënyrë për rojtjen e saj. Ç'thua? Dëshira jote të bëhet që tani, do të vete atje. Po, dua të më zotohesh dhe për një gjë tjetër. Folbi. Të mos më bësh më fjalë për martesë që tani e tutje. Kristo ja u hidhërua. Se kuptoj rëndësinë e atij zotimi, dështë të kundërshtonte. Por përmendi këshillat e doktorit, uli kokën dhe duke psherëtir, tha: Të zotohem. Dhe doli jashtë atje ku e priste doktori, të cilit i tha: Nuk di si të përhiroj për shpëtimin e biesime. Fjalët e mia nuk mund të shfaqin dot falënderime që ju detyron zemra ime juve. Po të ishe ti së murë, Zoti Kristo, asfare nuk do të shikoja. Por u mallëngjeva me bijën tuaj dhe ndjeva një barë të rënd kur hyra në shtëpin tuaj për të shëruar atë. Dhe jam mjaft i lumtur sot që ajo shpëtoi nga kjo sëmundje të merruar. Kra për kra që të dy burrat dolën në rrugë. Doktori shkoi për në shtëpinë e tij dhe Zoti Kristo u drejtua për në shtëpinë e Dimitrit. Po sa arriti në rrugën ku ndodhe shtëpia, fytyra e tij që ish plot gëzim, u mvret përsëri. Mendonte se si do të guxonte të ngushëllonte për humbjen e djalit të saj. Zemra dhe ndërgjegjja goditnin rënd, se dha i kish gisht në humbjen e birit të saj. Me këto mendime, arriti tek porta. U mat të mos trokiste, por të shkonte. Por zotimin që i kishte bërë të bijës, nuk e gëlltiste dot. Pa dashur dora trokitin mbi port, pa dhën zë. Mama Dimitrit hapi portën dhe e habitur mbeti ajo kur pa Zotin Kristo. Gëzuash i zonjë, i tha Zoti Kristo. Gëzuash i Zot, urdhroni brënda. Me habitet madhe a i shikonte ndo një shenjë hidërimi me atë dhe u çudit me kurajën e saj. Por u mendua se mund ta ketë harruar pak nga mendja të ngjarje. Ndonë se nuk duat ju ha plagët e vjetra, por beso se dhon hoqja shumë. Olimbia ime, nërse e kini mësuar, u marros. U marros Olimbia? Po, dhe sot me zi erdi ndërmënd. Lavdi past përëndia për këta. Dhe të parën gjë që kërkoj, është dëshira saj që t'ju shikoj. Prandaj, të lutem, në kini ndo një dëshuri për atë, mos përtoni. Mos vini re të shkuarat, por urdhëroni në shtëpin time. Atje kur do herë do gjeni portën e hapur, në çdo orë dhe për çdo nevoj. Ju falemderit, Zoti Kristo, që tani do vete tek ajo dhe shumë herë isha matur që të vinja, por vetëm më ndalon të ajo fjalë që më dërgove që ditën e parë, kur Olimbia ishte sëmur. Unë renda në shtëpin tuaj, por ju më përzut si kur isha ndo një lypse.
unë të përzura? Nuk e besoj kur, gabohesh zonjë. Nuk dolët juve, por shkrojnë si juaj. Niko, a i më tha se pas urdhrit tuaj, të mos shkelja më në pragun e portës tuaj. Çuditem shumë, se unë as që di në keni ardhur në shtëpin time, as që kam dhëndu një urdhër të tilë, por kur të zbres në dyqan, do të zgjidh të çështje. Po, a do të vini tek Olimpia tani? Po sa të shkoni, unë do të vrapoj për atje. Nuk priti tjetër fjalë, por doli siç ngarkuar nga shtëpia e saj Zoti Kristo. Po edhe mama Dimitrit atë rast priste, që të vinte tek Olimpia për disa shkaqe. Siç e lam Dimitri në shtëpinë e Stefës që andej, u hodh në sofin e Bullgarisë dhe një letër i erdhi thimi Qiraxhiut, ku i bënte të njohur vajtin e tij atje dhe që andej u nis për Amerikë. Dhe pas sa kohësh, një letër nga Amerika erdhi për në Korç, në të cilën i shkruan të mëmës së tij për vajtin Amerikë, ku në një katun të New Englandit zuri punë një fabrikë. Brënda në letrën e mëmës së tij kishte mbyllur edhe një letër për Olimpinë. Deshit ja dërzonte vajzës letrën, por nuk gjente rastin. Shumë herë kish ruajtur se mos bashkonte Sandën, por më kot. Se Sanda që kur u sëmur Olimpia, nuk doli nga pragu i portës, por rinte pranë saj. Deshtë vinte vetë në shtëpi tek Zoti Kristo, por mendoj urdhrin që kish dhënë ai me anë të Nikos dhe nuk deshtë të shnderohesh për para botës. Dimitri në çdo letër të veçantë për Olimpin pyeste nënën, a i dorëzonte letrat asaj. Përse nuk merrte ndonjë përgjigje? Që t'i shkruan të ati që Olimpia ishë sëmur, do t'i dërmohesh e zemra. I shkrojti se nuk guxonte të vinte tek Olimpia nga që Zoti Kristo kishtë dhën urdhër të mos qasesh në shtëpinë e ti ndonjëherë. Dhe në qofse do rastiste të bashkonte Sandën, i shkruan të birit saj do t'i dërzonte asaj letrat. Kështu kaluan 16 muaj, kura i dërgoj 2 kuadrët të tia, një për mëmën dhe një për Olimpin, duke i lutur mëmës të vinte të shikon të Olimpin dhe t'i dërzonte asaj kadron. Prandaj, posa rasti erdi, nuk humbi më ko, por vrapoj për të bashkuar Olimpin. Kur hyri në shtëpi tek Zoti Kristo, dyert ishin të hapura, por nuk bashkoi njëri në sallonin e shtëpisë. Hyri në dhomën e miqve, atje pas Olimpia ose më mirë, një hije prej njeriu, ish futur në mendime të thella. Olimpia se ndjeu që hyri njëri, por edhe mama ecte me vërejtje mbi qelimin e dhomës, për të mos prishur qetësinë e Olimpisë. Sa ka vuajtur e mira vajz, pshërëtiu me vetën e saj mëma Dimitrit. Po pshërëtimi saj bëri të loz nga vëndi Olimpin. Hodhi sytë mbi mëmën e Dimitrit, u ngrit në këmbë, u hodh në kratë e saj të hapura. O mëmë, mëma Dimitrit, dhe u mbyt në lotë. Mëma Dimitrit duke përgodhelur leshrat e saj, po qante. Taj për ngjarjet më rruar që unë jam shkaktarja. Ah, përse nuk mu tha dora po i dërgova të letër. Barem po të zihesh nga qeveria mund shpëtonte. Po tani që humbi për gjithnjë. Dora jote e bi është e artë, se shpëtoi Dimitri nga prishja e vërtet. Do të thuash se Dimitri nuk pësoj gjë? Nuk u coptua nga uqrit? Jo, bi. Uqrit nuk i la Perëndia ta coptonin atë. Të thuar se Dimitri ron? Ron o bi, ron. Ajo nuk e besonte. O, thosh me vetën e saj. Nuk beson se biri saj ishtë coptuar nga uqrit. Besonte se dhe ajo ishtë marosur si vetë ajo. Dhe thosh se kish për para një mëm të marosur. Pse dyshon bi? Olimpia vështroi drejt, por sytë e mëmës shkëlqenin me gëzim. Nuk ishin të errur nga hidërimi. Bi, në dyshon në fjalët e mia, ja ku kam prova të tjera se Dimitri ron. Nga gjoksi i saj nxori një shami ku kishin mbështjell tër letrat
që Dimitri kishtë dërguar Olimpis, si dhe kuadron. Atëhere kur Olimpia apato, pushtoj momën e Dimitrit dhe nga sytë e saj rridhnin lotë të tjera. Lotë gëzimi. Në atë qast hyri Sanda e cila me kujdes u afrua atje. Por kur Olimpia pasandën, thiri. Sand, Sand moj, Sand ron, ron Dimitri, nuk e coptua në uqërit. O oh, të lumë të ajo gojë më Olimpi, deshtë të thoshte, dhe nga gëzimi papritur, e në miti Sandën. Ja, në mos beson Sand, ja ku më ka dërguar kuadrën e ti. Ku është përgjirata Sandës? E mori kuadrën dhe mendoheshe. Përse dyshon Sand? Nga fytyra si ja i duket, por vetëm një gjë nuk e zgjidh dot. Ku i ka mustaqet? Që posa e kishen dirë së kur ishte këtu. O, mos haro Sand, se dim kur vej në Amerikë i ruajnë mustaqet. O, moj Olimpi që mëndzore këtë merak. Dhe duke fshirë buzët me duart e saj, ngulli ato mbi kuadrën e Dimitrit, duke thënë, tu bëft kur ban Sanda. Pastaj mori për sëri Olimpia kuadrën, e puthi dhe ajo kuq nga turpi. Po gëzimi e ndaloj atë. Që të trija vendosën që ta mbajnë të fshehtë shpëtimin e Dimitrit. Pasi ja tregoi të gjitha, e ëma Dimitrit iku për në shtëpinë e saj. Zoti Kristo kur vajti në dyqan, pyeti Nikon, kur ai i ka thënë atij që të mos qaste mëmën e Dimitrit. Nikua me dinakrinë e tij u përgjigj. Nga që Olimpia ishte sëmurë dhe po të hynte ajo brenda, do t'i prishe qefit të sëmurës, së mund të ngjisnin shumë gjëra të papëlqyera. Prandaj, a i tha, jo të mos shkelte më në prag, po sa kohë që Olimpia ishte sëmur. Në Amerikë në katundin ku jetonte Dimitri, kishte mjaft shqiptar, dhe që të gjithë ronin të lumtur, duke punuar për çështjen kombëtare. Një ditë po sa i doli nga puna si pas zakonit, vajti në konak, ku rrinte me disa shok. Kur arriti atje në kutinë e postës, gjeti një letër, të cilën sapo e pa që vinte nga dheu, e hapi për një herë. Ishte nga mëma e tij, por brenda ishte dhe letra tjetër. Ndjeu një gëzim të patreguar. Letrën e së mos nuk e këndoi, por hapi letrën tjetër. Vuri re në shkrimin i cili këndonte Olimpia jote. Gëzimi përceu nga sytë e nga zemra ti. Letra thosh. I dashurim Dimitri, sot pata fat bardhësin të marrë së bashku të gjithë letra tuaja, të cilat mi kishit dërguar njëra pas tjetrës. Nuk mund të shkruaj gëzimin kur mësova sot nga mëma juaj, Seroni. Unë mësova si dhe gjithë bota që uqërit të çanë, por lavdi past ati qelit, mëshirë madhi që të shpëtoj nga rreziku i të merruar. Kur Nikua solli lajmin e hidhur për ty, lojta nga mend, dhe për 16 muaj isha një vajzë marrë në botë. Vetëm lulja kujtimit, ajo lulje që më dhurove, ajo më përmendi historinë e saj, si dhe tonën, dhe erdha përsëri në mend. Edhe kur sot mëma juaj më dha lajmin nga zmorë të papritur që rroni, gëzimi im nuk ka kufi. Të tëra vuajtjet u harruan. Letë kemi kur doherë shpresë dhe besim tek Perëndia, tek ai që shpëtoi ty dhe mua. Se asgjë ndonjë ditë do na sjell mbar të bashkohemi, ndonse një udhë gjatë na ndan. Mos puno rënd, ki kujdes veten dhe shëndetin tuaj. Mendoj se dy krah në ty kanë hedhur çdo shpresë, çdo dashuri, çdo mendim. Dua të shkruaj dhe më, por gëzimi që më ka rrethuar sot nuk më lë tjetër herë. Do të shkruaj më gjatë. Përfundoj këtë letër, duke i lutur Perëndisë që kjo të të gjej shëndosh e mirë. Mbeten plot dashuri, Olimpia jote. Ish një ditë e bukur e prillit të vitit 1908. Në malet afër udhës Korç Manastir, një grush njerëzish po uthtoni në përmalet dhe përmes pyjeve. Krerët e tyre i mbulonte nga një shapkë, rreth së cilës ishin qëndisur këto fjalë.
liri, a vdekje. Që të gjithë ishin të armatosur gjerë në dhëmbë, një nga ata mbante flamurin e kuq me shkabën e zezë dy krenore. Tek po u thonin po këndonin këtë këngë kombëtare. O trima luftëtar, o bijt e Skënderbeut, kërkoni shqiptar, lirinë e më më dheut, se mjaft në robëri, o e mira Shqipëri, o djem, rëmbeni pushkat, ja vdekje ja liri. Sot lipset me flamur, malit të dalim, përmbi shkëmbi e gur, liri të ngjallim, se mjaft robëri, o e mira Shqipëri, o djem rëmbeni pushkat, ja vdekje ja liri. Cilët ishin ata? Leta zi kuptohet. Ish një grup prej adhëtarës shqiptar të cilët vepronin rreth Korçës për qëllimin e shenjtë. Përbëheshe prej dje mashtëri të cilët të mërzitur në mërgim, në vise të huaja, dëshironin të ktheheshin atdhe, por jo në robëri. Ishin gati të derdhin gjakun e tyre për lirinë atdheut. Sëronin larg në mërgim. Ati kuptuan shijen e lirisë, se kombet kur janë të lirë, përparojnë në çdo vepër qytetërimi. Kishin parë erën e lirisë dhe ju pëlqente, ishte ëmbël, e dëshironin atë erë ta shpinin ta thëthinin atë dheun e tyre. Ajo ditë e prillit ishte e para ditë që shkelin në ato vise të Shqipërisë. Me këngë po kalonin male dhe çanin pyje. Zogjt bashkonin zërat e tyre me të kryengritësve. Me ndjenja dhe pandjenja, atë ditë, ku ata udhtonin, ndjente një gëzim të patreguar. Manushaqe, trëndelina dhe gjithë lulet e maleve lëshonin aromë të kënaqshme. Shelgjet dhe lisat u hidhnin degët dhe majet e tyre, ku ato shkonin si shenjë salutimi, si shenjë gëzimi. E salutonin, e saluton të gjithë gjindja të flamur të kuq me shkabën e zezë dy krenore. E salutonin atë se a ishte i vetmi flamur që duhet të valon të në ato vise. E salutonin atë se pas 450 vjet u duk në ato vise që të zgjon të gjindje nga gjumi rënd që e kish pushtuar. Prandaj tër gjindja, me ndjenja dhe pandjenja salutonin dhe shfaqnin gëzimin e tyre për ditën fatbardh. Po edhe shkaba brendëresha erës që lartë nga qielli ku fluturonte, pa pikturën e saj mbi pëlhurën e mëndafsh të kuqe, dhe u rëzua që andej dhe erdi pran e salutoj. Deshtëzin të vëndin e shkabës dy krenore, të cilën era maleve ndjente dhe lëshonte për pare syve të mbretëreshës së shpezve. Herë-herë, një zëj qirë, po i fort, dilte nga qipi shkabës dhe përsëritej disa herë në përshkëmbi, duke i dhënë të merrin zogjve të vegjël. Më në fund çejta arriti në një pyll, nën të cilën shtrieshe udha Korç manastir. Ati qëndruan që të gjithë për të marrë pak frymë. Ku ndodhemi tani? Në malet e biglave. Sa kujtim të tmerruar kam në këto vise. Përse? Në këto vise një natë kur një tufani tmerruar frynte, udhtoja i ndjekur nga qeveria turke tek e cila isha kallëzuar për kryengritës. Nuk mjaftonte tufani i egër, por një kope uqërish u lëshua që të më coptonte. Luftova kundër tyre me një revole që kisha. Vrava tre nga ata, po ata as nuk largoheshin fare. Kalin e coptuan dhe kur unë prisja fatin e kalit, disa bulgar duke dëgjuar zbrazjet e revoles time, erdhën në minutën kritike dhe më shpëtuan nga një vdekje të merruar. Po që ke lindur fatmir? Kryetari qetës ishte Dimitri, i cili kishte marrë kryesinë e qetës. Në Amerikë lëvizja kombëtare po përhapeshe për shqiptarët. I palodhur i adhëtar zoti Sotir Peci, nxori në dritë gazetën Kombi, dhe me anën e tij, organi mbronte të drejtat kombëtare dhe ngronte zemrat e ngrira të shqiptarve. Shoqëria kombëtare po filloheshin, por nuk mjaftoheshin. Zemrat e disa adhëtarve dëshironin të kapërcenin oqeanin,
të vinin në Shqipëri dhe të ngrinin flamurin e lirisë, flamurin e vyrë të Skënderbeut. Deshën të luftonin për atë, të vdisnin për nderë të ti dhe për lirinë atë dheut. Në krye të kësaj lëvizje ishte Dimitri, se zemra ti qante, lëngonte për lirinë e Shqipërisë. Ndonë se i dënuar nga qeveria turke, vendosi të hidhet në Shqipëri dhe të vdiste në male, duke luftuar për lirinë e saj. Me mendimin e ti, ishin edhe disa djemë të tjerë, dhe kështu qeta shqiptare prej adetarës të Amerikës ka përcohu oqeanin dhe atë dit u thonë të atje ku ishtë urdhëruar nga qëndra krengritzve për të vepruar. Tek po qlodheshin, ruajtësi vërshëllëu. Të tërë ngritan, kapën armët dhe vanë pran ti. Që shkaku? Për te u dhe skorqë manastirë disa njërë zunë vend, ose u fshenë për të bërë pusi. Me që anë, drejt për drejt. Dimitri nxori dylbin, e drejtoj atje ku i tregonte me dorë ruajtësi. Pasi patër lëvizjet e njerëzve të huaj, ja dorëzoj shokut duke i thënë: më duket si kur janë gjysëm kusar ose gjysëm andar greker. Po po, ashtu janë. Po që kërkojnë këtu, në këtë vënd? Përse val, në pusi, mos janë lemëruar për ne? Doroni djemë, po shikojmë përse kanë dal këtu. Po nëse kanë dal për ne, jemi gati ti përpjeki marpën me ata kusar. Të lumt kapedan. O si kur ti përpjeki me ata kusar. Dimitri drejtoi dylbin mbi udhën nga ana e manastirit, por asgjë nuk dukej andej. E ktheu nga ana korçës, andej pas se një landon po zbriste nga biglat. Vetëm një njeri ish brenda në atë dhe arabaxhiu në vendin e tij mbante frenat e tre kuajve që hiqnin landon. Ishte një ditë e bukur dhe landoni që i hapur. Një njeri i shkuar nga vërsa rinte vetëm atje. Dimitri me dylbin në sy po e shikonte me vërejtje të madhe, sikur e kishte parë fytyrën e tij, sikur e njihte. U mendua pak dhe i ran dërmend se ai ishte Zoti Kristo, Ati Olimpis. Zoti Kristo, thiri me dëshpërim Dimitri. Ç'thua? Po nga korça po vjen një landon me cilin udhëton një tregtar korçar i quajtur Kristo. Dhe s'ka dyshim sa ata kusar do t'ken dal për atë. Ndo një komplot i Nikos, tha me vete. Për të mbushur dëshirën e ti, nuk do t'je gjë tjetër për udhtimin e Kristos dhe për kusarët që ruanin atë. Po Olimpia në shrezik val ndodhesh ajo. Ju ngritën leshrat e kokës, ati saj në duart e kusarve dhe ajo e vetme në duart e Niko Katilit. Mendimet ja pren shokët. Ti goditim ata kusar që të mundim të shpëtojmë. Landoni kisha fruar pusin. Tani është e kohë çdo kundërshtim që të bëjmë. Nuk do të sjellim ndonjë dobi. Vetëm dëm mund të bëjmë se ata, duke parë se qëllimi tyre nuk do të marë përfundim të mirë, mund të shtijen mbi atë dhe ta vrasin. Por më mirë është të presim çdo gjas dhe t'i ndjekim pas. Unë e di se ku e kanë strofkën, u hodh një nga shokët e Dimitrit. E di se kam qenë 2 vjet më parë me kusarët grek dhe më kishin kaq të besuar nga kapedani tyre, sa tër vrimat kufshieshin dhe rypat ose rrugët e ngushta mi kanë treguar. Me të vërtet, kini besim të plot kapedan, se tër rrugët dhe vrimat e këtyre pyjeve i di pëllëm për pëllëm. Pa dyshim që kam besim të plot të këty. Me të vërtet kishin besim të gaji, sa ju bashkua me qetën e Dimitrit, pas urdrit dhe sigurimi që mori Dimitri nga qëndra kryengritësve. Kur ata po shkombenin këto fjalë, zbrazja një dyfegu dëgjua dhe arabçiu mbajti frenat e kuajve. Lidhuni! Nuk kemi armë vete, po, çkërkoni? Zbrisni nga landoni ose do shtimbi ju. I trëmbur Zoti Kristo zbriti dhe atëhere, tre nga kusarët me dy fegjet në përduar, gati që të shtinin në çdo lëvizje kundërshtimi që të bënin, Zoti Kristo dhe arabçiu afruan. "Ç'kërkoni nga unë? Përse nuk më linin udhëtimin tim?" pyeti Zoti Kristo.
Më duket se ty të quajnë Zoti Kristo, nuk është kështu? Po, me të vërtet, po që kërkoni prej meje? As në një të lig i kam bërë ndonjë njeriu. Kemi urdhër nga kapedanit ju zëm. A i do t'ju shkoqi të gjitha. Neve vetëm pas urdhrit të tij vem. Po ku ndodhet kapedani? Në pyll, eja me ne. Dhe ti, arabçi, shko për në manastir. Po gjersa të arish atje mos tregonë për fshatra të shpe ose të shngjau. Se po të thuash nuk do të shkosh tjetër heri gjallë në këtë udh. Zot, si thua, rapqiu të shkoj? Letë presa të fjalosë me kapedanin dhe vazhdojmë udhtimin. Mjaftojmë pyetjet tuaja, nuk presim urdhër nga ju, por japim. U kthye nga shokët e tij dhe i tha, merreni këtë. Ata zunë Zotin Kristo dhe rapqiu t'i tha, shko, ose do të shtije. Rapqiu duke parë se jeta e tij ishte në rrezik, nga u kuajt. Kusarët e hoqën Zotin Kristo në pyll, atje ku prisnin të tjerët. Zoti Kristo dridheshe nga frika kur pa fytyra të egërta dhe rrobat e palara të kusarve. Cili është kapedani? Pyeti Zoti Kristo. Unë jam. Të lutem Zot, thuam cili është kaku që më sullat këtu? Nuk kemi kohë këtu pran udhës të tregojmë shkakun, por kur të vemi në limerin ton, atje do t'ju shfaqim. Tani do t'u thosh me këmbë bashkë me ne dhe asnjë pyetje të mos bësh. Dhe për sigurim që të mos shkosh ku udhtojmë, do të t'i lidhim syt. Një nga djem do t'heq prej dore, më kupton? Asnjë fjalë të mos bësh nëse do jetën tënde. Vetëm kur të t'pyesim, atëherë do të përgjigjesh. Një shami u lidh rreth kokës së tij duke mbuluar syt. Dhe kështu kusarët dhe Zoti Kristo hynë në mes të pyllit dhe të malit. Qëpërtej Dimitri me shokët, po shikonin të ngjarat. Gjaku i lëvrinte djemve si langojve kur shikojnë ndonjë gja. Deshën të hidheshin mbi ata ti coptonin. Por gjakftotësia e Dimitrit i ndaloi. Tani do t'u vemi pas. Sa për të përpjekur ma ata, do të përpiqemi sigurisht, por duhet të shpëtojmë të gjallë Zotin Kristo. Tha Zotin Dimitri dhe ju kthye atij shokut, i cili ishte kalauzi i qetës. Tani këtu do të provohet mjeshtria jote. Të jesh i sigurt, kapedan. Dhe sytë ti ndritën, se i erdhi koha që të çmohesh aty. E di fort mirë jo vetëm se ku do të vënë dhe udhën nga të shkojnë, por di një udhë të ngushtë, plot ferra, në të cilën mund të shkojë një njeri vetëm, duke u zvarritur me këmbë e me duar. Po të shkojmë në ato udhë do të arrijmë para tyre pa u kuptuar nga ata. Po të shkojmë nga udha që kanë marrë ata, natyrisht do të lënë ruajtës dhe do të kuptohemi. Por po të vemi nga ajo udhë e ngushtë, do të përgjojmë dhe do të shkojmë të gjitha pa dhënë një shenjë të atyre. Atëhere, ashtu bëft. Kapedani kusarve ja zgjidhi shamin nga koka Zotit Kristo, sa po arrina të limer në mes të pyllit, të dëndur dhe të lisave. Djeli përëndoj dhe ersira mbuloja të grop, ndonë se jashtë pyllit, dita nuk kish kuar, dhe zjarri përbënte të vetme në dritë. Tani Zoti Kristo donit mësoni shkakun për se ju solëm këtu? Po. Mos haro Zoti Kristo se që tani ndodhesh në mëshirën tonë, dhe shkaku që të zum është me që je i pasur. Duam një shumë të hollash që të të lëshojmë. Ndonë se nuk jam i pasur, por ju ja fjallën e nderit, lëshomeni dhe du t'ju knaqë. Nuk kanë disemi me zotime, por duam prova. Po nuk kam me vete. E dim që nuk e. Por një shkrim nga dora jote do të mbush kërkimin tonë. Beso Zot se unë vetëm një tregtar jam dhe nuk kam pasuri ose të holla. Po vetëm mirën me tregtin, por të mos jem vet atje, nuk mund të gjenden të holla që kërkoni. Nuk kini? Jo. Ne kënaqemi që të shkruani biosuaj Olimpis që t'i dorëzoi Nikos 5.000 lira nga ato që ndodhen në kasën e shtëpis për shpëtimin tuaj nga vdekja. Dhe po tjetë sa jo nuk ja dorëzon ato Nikos, vdekja ju pret. Ku e dini cila është bia ime?
i dim të gjitha të brëndshme tuaja, Zoti Kristo. Prandaj, mos hum një ko, por bëni si ju them unë. Dimitri me shokët po dëgjonin. Dhe kur ai dëgjoi fjalët e fundit të kapedanit, nga frika për Olimpin, i u dridh trupi. Kusarët u ngritën në këmp, hodhën syt në mes të errësirës, kur dëgjuan lëvizjen e ferave dhe prisin me heshtje të madhe ndonjë shenjë tjetër. Gati ishin të shtinin nga ana ku ndjenin rrezik. Dyshimin u anzori era, e cila në atë kohë tundi shelgjet. I paska bërë era këto lëvizje. Era erdhi këtë herë ndimtare Dimitrit, se kur ai me shokët panë që kusarët dëgjuan lëvizjen e Dimitrit, u qetësuan kaq shumë, u nëmitën kaq sikur nuk kishte njerëz. Por aty qëndronin dhe merrnin frymë ngadalë që të mos vinin në dyshim kusarët. Jo se kishin frikë nga ata, por vetëm deshën të mësonin qëllimet e ligat të tyre. Po era e cila shumë herë sjell dëme dhe rreziqe në atë çast, doli si shpëtimtare e disa vetave të dashur midis tyre. Të shkujdesur kusarët u shtruan dhe kapedani i tha Zotit Krista. Tani mos hum ko, por shkruaj si të them unë. Nuk do t'i bindem urdhrit tuaj. Atëherë nuk do të shikosh diellin me sy më në këtë botë. Aq më bën jeta ime. Jam një plak njeri dhe vdekja kur dhe herë për mu afrohet. Bëni çto doni me mua. Të them me të mirë që të mos përdori mënyrat e tjera. Bëj si të them. Nuk bindem. Në mos bindesh me të mirë, atëherë do të përdorim cvilit ose... Man tho, pasil një copkart dhe pend me melan këtu. Man thua në urdhrin e kapedanit soli një flet kart, pendën dhe melan. Aty vendosi kartën e Zotit Kristo, ngjeu pendën në melan dhe ja dorëzoi Zotit Kristo duke i thënë, shkruaj! Ju thash se nuk do të shkruaj, i përgjigjet Zoti Kristo. Nga klëfi i kapedanit, doli kama e tij e mpret. Maja kamës u ngjit mbi gushën e Zotit Kristo. E cënoi pak dhe një pikë gjak doli nga vrima e vogël. Shkruaj! Ose e ngula kamën në gushën tuaj. Mori pendën në dorë Zoti Kristo dhe atëherë u kujtua që ato të holla që kishte në kasën e shtëpis, vetëm ai, Olimpia dhe Nikua e dinin. Kush nga ta kishtë treguar të fshetën e tyre? Vetë se Niko, ishte përgjigja. Atëherë ju hapën sy që ishin verbuar gjerna të orë me sjelljet e Nikos. Atëherë ju shfaq tërë dinakria grekut. E kuptoi komplotin e tij, por ishte vonë. Ra në grackën që ai njeri ngriti dhe çdo kundërshtim ishte i kot. Vetëm një mendim i shkoi ndër mend, një fytyrë i doli përpara. Ajo Olimpis. Po të vritesha ose të therresha atje nga kusarët, ajo në korçe vetme në thonjtë Nikos, do të pësonte të këqijat. Ju drëll zemra. Humbi në mendime, por zëri kapedanit e zgjoj. Shkruaj të them, për herë të fundit. Zoti Kristo ngjeu pendën me melan, zuri që të shkruante, por kryekusari nuk e la. Shkruaj vetëm këto fjalë që të them unë. Kryekusari i tha. E dashur bi Olimpi, sot kur dhëtoja u zura për një qete kusarësh, jeta ime është në rrezik. Shpëtimi varet tek ty. Prandaj në më dosi atë që më ke, dërzoj Nikos 5.000 lirat që ndodhe në kasën e shtëpis, të cilat i kisha ruajtur për ty. Se po të mos i dërzosh ato, atë qas që ai do të shfaq të letër, unë nuk do të rroj më në këtë botë. Do të therem nga kusarët sa ata kërkojnë për shpagim 5.000 lira që të më lëshojnë. Ati ytë, Kristo. Fjalë pas fjale si që porositi kryekusari, Zoti Kristo shkrojti. Dhe pas që nënshkroi emrimin e tij, kapedani thiri dy nga kusarët, u larguan pak nga të tjerët, por u afruan pranë vendit ku rrinin fshehur Dimitri me shokët. Nesër në mëngjes, ju tha kapedani të dyve, do shkoni në korç,
atje do të vi në han të gërmullinjve t'ju bashkoj Nikua. I dërzoni ati këtë kartë, si që aje deshte të shkrueshe, dhe çdo ndim që të kërkoja i nga ju, t'ja jepni pa kundërshtim. Të jeni të bindur tek ai për çdo gjë. Po me këto rroba do vemi në Korç? Mund t'a futim në dyshim qeverin dhe mund të ziremi. Nuk do t'vini me këto rroba, e ka menduar më parë këtë gjë. Do visheni si fshatarët e këtushën që të mos njiheni. Mirë, por, Niko, a e di se ne do t'vemi atje nesër? Po, pas marveshjes që kemi me atë, po sa që të erët nesër mbrëma, a i do t'vi në hanë t'ju bashkoj dhe do t'ju thotë se ç'duhet bërë. Po arma, do marri me vete. Vetëm kama dhe revolet, dhe si do që të ngjas rreth brigjeve të Korçës, do t'jemi dhe ne të tërë. Mos haroni nesër, po sa të gdhijet, të niseni për në Korçë se kini një udhtim mjaft të gjatë, dhe duhet të ndodhi atje shpejt që të mbarojë qëllimi ynë. Më kuptoni? Po, po. Tani e ja tham dark dhe të flini që t'jeni të shlodhur për nesër. Po sa mbaroi kapetani që të treu afruan pran shokëve të tyre dhe ushtruan të hanë. Dimitri me shokët e dëgjuan të tërë bashkëfjalimin e kusarve. Frika e zu Dimitrin, se jo vetëm Zoti Kristo ishte në rrezik, por më tepër Olimpia. E dashur ati vetëm në Korç, pa ditur sa ati saj u zu nga kusarët, pas marrëveshjes që kishin ata me Nikon. Vetëm një vajzë si do të kundërshtonte kundra tre kusarve të nesër mbrëma. Gjaku i lëvrinte. Deshtë hidheshe në mes të kusarve të shtrinte që të gjithë dhe të rëmbente letrën në nshkruar prej Zotit Kristo. Por përsëri u mendua se asnjë dobi nuk do të nxirrte. Do të vritemi që të gjithë, tha me vete Dimitri. Dhe Olimpia do të mbetet vetëm në duart e atij katili. Pas një mendimi të shkurtër, vendosi që t'i shpëtoj që të dy me nga dal. U përshpriti shokëve që t'largoheshin sa andemi. Era po frynte nga pak, fera dhe shelgjet po tundeshin, dhe në ushtimin e tyre humbisin lëvizjet e Dimitrit dhe të shokëve të ti që po zvariteshin në për fera, duke u larguar nga limeri kusarve. Zvarë ata po largoheshin në mes të ersirës, po ishin fatmirë që kishin kalauz, i cili dinte ato rrugë të ngushta si ditën dhe natën. I nxori në lëndinën ku po i pristin me pa durim shokët e tjerë, të cilët po sa i panshë ndoshe mirë, i rrethuan ata dhe pyetën si shkuan dhe ç'pan. Dëgjoni shok, një komplot i madh është planuar, jo vetëm kundra Zotit Kristo, të cilin e kanë zënë kusarët, po dhe kundra bijës së tij, kundra një vajze shqiptare. Nderi dhe jeta asaj ndodhen në më të madhin krizë të rrezikut. Ndonë se kemi dalë në këto male, në këto vise, vetëm për të luftuar për idealin kombëtar, e ndonë se kemi dalë të vdesim në flamurin kombëtar, që të mundem të çlirojmë atë dhëun tonë, nuk duhet në asnjë mënyrë të lëmë pa mbrojtje nderin dhe jetën e një vajze shqiptare nga kusarët e Greqisë. Është detyra e shenjtë shqiptarëve që të vdesin për nderin e motrave të tyre. Prandaj, edhe ne detyrohemi të hidhemi në flagën e nderit, duke mos vënë re as jetën tonë për të mbrojtur atë vajzë. Gati jemi, kapedan, gati jemi të vdesim për ato që thua. Udhëhiqna kudo që të mundim të shpëtojmë atë vajzë nga thonjtë e kusarve grek. Komploti e ka rënë në Korç dhe atje do të marrë fund. Ndonë se jemi të ndaluar të vemi atje, nga që mund të ziremi prej qeverisë, do të përpiqemi të gjej mënyrën si të vëjmë pa kuptuar dhe ashtu të përmbysim planet e kusarve. Nuk kam as të paktën dyshim se do të shpëtojmë atë vajzë, nga që Perëndia ati drejtësisë na solli në kohën ku të shikonim dhe dëgjonim tër planet e kusarve. Pra, unë nesër do nisem për në Korç, dhe ndy nga shokët të zbresin nga mali barçit. Po si do vesh në Korç, kapedan, vetëm? Nuk do të më kuptoj asnjëri. Do vishe me rroba çobani dhe do vete në hanin ku do të vënë të dy kusarët që të bashkohen me kusarët e Korçës. Shokët që do të vinë nga barçi të hyjnë në Korç si të erret dhe të presin në rrugën e Shën Gjergjit.
atje një njeri me një fener të ndezur do duket. Po sa të tundet feneri, më të djath 3 herë, duhet të qasen. Dhe si të bashkohemi do të marim masat e duhura kundra kusarve. Po ne tjerët çdo të bëjmë? Më duket se është nevojshme të ndodhemi pran korçës që të ndihmojmë, po të keni nevojë për ndihmë. Detyra juaj e parë është të shpëtoni Zotin Kristo nga kusarët pa pësuar gjë. Si ta shpëtoni, atëherë e jani rreth korçës nga vreshtat. Sa atje ka dyshim se do të vinë dhe kusarët e tjerë. Po të mundeni, ti pastroni ata pa dal nga pylli, do të jetë më mirë. Po të mos lini asnjë përbe. Sa për të pastruar, mbetu i sigur se nuk do të lëmë kusarë, por duhet dhe ne të shtrojmë një plan si të shpëtojmë Zotin Kristo nga kusarët. Kini të drejtë për këtë. Pas shumë bisedimesh, shtruan plane si të vepronin dhe më në fund i vendosën të gjitha. Kalauzi me dy shok, u nisën prapë për në limerin e kusarve, që të ndodheshin atje pak dhirë. Dimitri u nis me dy shokët për në korç. Vajti me një shtëpi të një çotbani, ku mori një pal rroba dhe shkua në mes të natës pranë malit të plasës. Atje u shtrin për të shlodhur. Kur u shfaq drita, u ndan që të tre. Dimitri u nis për në korç dhe të dy shokët e tij morën malet pas vendimit që kishin bërë. Kusarët pasu hap dita, ishin porositur për në korç. Veshën rrobat fshatare dhe pasi u përshëndetën me shokët e tyre, shkuan për në udhëtimin, që nga pylli dhe mali dolin në udhën Korç manastir, dhe udhtonin pa ndonjë ndrojtje se mos njiheshin. Kusarët e tjerë të shtrirë në porogozat, po shkonin kohën duke tymosur duan dhe duke luajtur karta, kur një vërshëllim dëgjohet nga ruajtësi tyre. Pashiko, përse na kërkon ruajtësi? Urdhëroi kapedani një nga kusarët, i cili për një herë është humbi në pyll dhe pas pak erdi prap, pak si imvrejtur nga fytyra. Që shkaku? Kapedan, një çobani dërguar nga dy shok tani erdi të kruajsi dhe i tha ati sa ata po luftojmë një trup gjandarës turq. Ata kërkojnë ndihmë që të mundim të shpëtojnë nga gjandarë dhe të pasojnë udhëtimin e tyre. Je në mendore? Po këto më tha ruajtësi. Kjo është e pabesuar. Kapedan, u hodh një nga kusarët. Mos dyshonin mbi këtë pikë? Nuk dim se si kanë gjarë, por vetëm një gjë është e sigurt. Si mund të vinte aty çobani te ruajtësi jon? Ku e dinte vendin dhe ku e dinte se dy nga shokët tan shkuan për në korç? Po të mos e kishin dërguar ata. Prandaj let mos humbasim kohë, por let vërvitemi, që të japim dim shokve tanë që të mundim të mbarojmë qëllimin tonë. Në këto fjalë kapedani u kandis dhe për një herësh urdhëroi kusarët të marrin armët në duart e tyre. Po Zotin Kristo, ku ta lëm? Kjo është punë e lehtë. E lëm këtu të lidhur në duart tëmbët dhe lëm një nga shokët që ta ruaj. Mirë. Ore, miço. Çurdhëron kapedan. Ti trish këtu të ruash këtë zot dhe po të bëjnë dhe një lëvizje për të shkuar, të shtiesh mbi të për të vdekur, më kupton? Të mos lësh dy fegur nga duart e tua gjirë sa të kthehemi. Po po, kapedan. Tani e janë i shok. Dhe të tërë kusarët shkuan me nxitim nga pylli. Po sa ata u larguan, Michua duke mbajtur dy fegur në duar, shikonte Zotin Kristo, i cili lidhur në duar dhe në këmbë nuk bënte asnjë lëvizje. Dielli po çante pyllin e dëndur dhe rrezet e tij. Mëtej në mes të ferrave pranë limerit ndodheshin të tre shokët e Dimitrit, të cilët kishin marrë përsipër që ta shpëtonin Zotin Kristo. Të ulur në mes të ferrave nuk dukeshin nga kusarët, se kurrë nuk u vinte mendja atyre që njerëz do të ndodheshin aty pranë. Michua hodhi sytë rreth rrotull. Nuk pa ndonjë gjë që të ndryheshe, por përsëri pas porosisë së kapedanit të tij, me dy fegu në duar, ruante Zotin Kristo. Tek po rinte lëvizi trupin e tij. Po nuk linte dy fegu nga duart. Baktit e ndotësirës po sa ndjenin që nuk pësonin gjë nga Michua,
Zun të dilni nga trupi i ti si ndonjë ushtri që del nga fortesa në fush të bërë ushtrim. Kështu dhe morat e shkujdesur po dilin togje dogje në zverkun dhe gushën e miqës. Njëri pas tjetri drejtoshin për në kokë. Së sipërmi po zbrisin ata të kokës nga veshët për në zverk. Ora ishte kritikshme dhe s'kish as të paktin dyshim se një betejë midis morrave të trupit dhe të kokës do të bëhej mbi zverkun e miqës. Po të mos ish një nga ata që cimbisi miqën aq shumë sa nuk e duroi dot. Miqëja foli greqisht dhe me pëllëmbën shtriu mbi rrobat e tij një dy duzina morrash të vrarë dhe të gjallë. Të tjerët në humbjen e shokëve ne veritën fushën e luftës dhe u futën nga kishin dalë. Këto i shikonte Zoti Kristo dhe i ngjethej mishi, kur mendoheshe se ata ishin grekrit që prisnin t'i çlironin nga Turqia, që ata ishin vëllezrit që i prisnin, si që i futët që presin Mojsin, që ata ishin njerëzit e qytetruar, nga do të mernin dridhë dhe qytetrim, dridhë i tëri si purteka. Te këto pungjisnin shokët e Dimitrit, duke u zvaritur po afroheshin. Zoti Kristo i pa ata, por njëri nga ata vuri gishtin në buzë si shenjë që të mos flasë. Miqua e kishtë këthyër kurizin atyre dhe ata i bënin me shenjë Zotit Kristo që të gjendë ndo një mënyrë të linte dy fegun e ngritur që kishtë Miqua. Zoti Kristo kuptoj shenjat e tyre. Ore Miqo, a nuk më jem ndo një cigare duan, se kam ka qko që kur më kini zën nuk kam ty mosor. Or, vlami, a e di se edhe unë pak duhan kam, po në të dhënë që ashtë do të më japësh. Kam në gjep një me gjite mere, si shpërblim të një cigareje. Oj, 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 një me gjite për një cigare, thiri me qudi Miqua. A i që nuk ishë vë në gjepin e ti një dram dhe një me gjite, a i që ishë pajtuar të krye kusari që të bënd të kusar lëk, tër beharin dhe për rok, të merte një dhi dhe një thes me misër.